Zëvendës Ministri i Mbrojtjes Beki Maksuti gjatë festës mbrëmshme në Tetov për marrjen e ftesës për antarësim në NATO. Pas një viti nëse Maqedonia organizon referendum të suksesshëm, ka thënë se armata një kohë të gjatë ka përmbushur kushtet, por ka qenë vetëm aspekti politik, ai që ka qenë i pa përmbushur. Sigurisht që neve si Ministri i Mbrojtjes, si armata, edhe deri më tani ka qenë rregatshme, sepse nëse i hudhëm vetëm një sy ose një analizë të gjitha planeve aksionale vjetore që fillimisht neve këtë vit e filluam të 18-in rallazi, neve do shohim që Ministria e Mbrojtjes ishte armata de facto ka qenë pjesë e NATO-s. Këtë e ka dëshmuar edhe me pjesëmarrjen për shumë misione ndërkombëtare, të e ka dëshmuar edhe me pjesëmarrjen në të gjitha aktivitetet e NATO-s, me pjesëmarrje edhe në për shtabet dhe celulat qera komanduese të NATO-s, mirë po ishte aspekti politik ai i cili u duhet të përmbushet, pra aspekti politik i cili u tha që më 2008-shën që dyrët e NATO-s janë të hapura, gjithësisht NATO-ja ka një, ose kishte një politik të dyrëve të hapura, në momentin kur Republika e Maqedonisë do të sjellë çështjen e emrit, pa, dhe neve sigurisht me një entuziazëm më të madh mund të themi se si vjet e arritëm ta përmbyllim edhe çështjen politike, sepse më thashë një herë, nëse marrim të analizojmë gjithat atë pako të 60 pikësheve e më tepër që përmban plani aksional, juve do të shihni që 2/3 e këtyre pikave i përkasin sferës politike, ndërsa vetëm 1/3 përmban atë pjesë ushtarake, do të modernizimit të sa njësive, sa janë të gatshme, sa janë interoperative, sa janë të modernizuar e kështu më radhë. Në ndërkohë ai shpreson se në të ardhmen do të rritet edhe buxheti për Ministrinë e Mbrojtjes dhe Armatën. Është një kërkesë e 2% të bruto prodhimit vendor, që Republika e Maqedonisë për momentin është në 1.1% ose 1% apo 6 miliardë 500 milion denar, që në fakt nuk mund të themi që shumë e mjaftueshme. Mbrojtja gjithmonë ka nevojë për më shumë jetë, për më shumë pajisje. Modernizimi është proces i cili duhet të zgjatet ose zgjat më shumë. Pra, neve kemi filluar me një fazë të modernizimit edhe në periudhat e tjera, mirë po tani do duhet më intensivisht. Ndërsa ajo që duhet të theksoj në këtë drejtim është që qeveria, jesish Ministria e Mbrojtjes dhe qeveria kemi marrë vendim në rritjen për çdo vjet të buxhetit të mbrojtjes për 0.2%. Pra, nëse momentalisht kemi 1.1%, neve na duhet faktikisht edhe 9% që të arrim një standard të cilin e kërkon NATO-ja.